우와, 그게 부모네다다. 브리더메틱. 야, 너 먼저 가. 웃음이 클락 3위 체크 7. 네. 떡볶이 세피 잔돌. 고어 그 폰에 맞아마. 내가 대충 모서저이 모서 포도나이 포구원 뛰어 들었대 아이 티비. Maybe that hacker is alive inside somewhere. Ha, kërë jo zemra, vetëm e i ka ngellëm. A vëtë e se në të shohë më kërë shkutë. Tu e ke mërëna, këtu mërëna, të sigur tërë. A thua? Ero. Udhën i granatë aty, udhën i granatë. Kemi nga ato granatë. Qa granatë me? Nga ato gjithë kapin edhe jashtë. Por kështë shohë dhe shkutinë, të është e dritë e blu. Ora gjuj është tua jo zemra. Shhh. Uj. What the fuck? O që si gjuj. O shkërdha. O vinqet, a ke granat, vetë me granat e vrejt, suja sa ke granat. Po që unë a bëni qi klip të së dhe që gërenës. Uj, uj, Do uj, uj. vinqet, a ka Andrea granat. What the fuck? Ku është? What the fuck? Jo më rëna në kurë, shi shi. Ja shiro. Shku dhata me tre globën vrau. Andrej, jo e granat. Ah, shker dhata mundit. Eliminate, snopi shtë ashtë pak. E njovi që dhe që është garejnë, ta shker dhati, ja. Huh? A të vrau të vinqe? Në dhati një qepë, ja. Jo. E, pëse qenë do të me. Pra na i dodi. Në no, pishtat shtat shtat e vla, e ka me kripto e imrën e gjithë.